4 të bisedës do të flasim sonë dhe gjerësish për dosjen e manipuluar të krye prokurorit të shtetit Aleksander Gjumezi. Të ftuar në studio janë autorët e hulumtimit një mujor Ardiana Thaqi me Meti Gazare në Koa Vizion dhe Betim Musliu i Institutit Kosovar për Drejtësi. Mirësevini. Para se të shohim materialin, sa e vështirë Ardian ka qenë puna gjatë këti muaj bashkë me Betimi, pra duke parë gjithë ato dokumente? Ka qenë edhe lehtë. Ne tashmë jemi gazetarë që një kohë gjatë dhe kemi bërë hulumtime ndoshta, por jo të këtij niveli, dhe nuk kemi hetuar kaq shumë dokumente, hulumtuar në fakt se ne nuk i hetojmë, po i hulumtojmë dokumentet, kaq shumë dokumente, por kemi punuar në ekip bashkë me Betimin, kemi pasur edhe kameramane të cilët na kanë ndihmuar, po ashtu edhe montazheret, kemi pasur edhe njerëz të tjerë të cilët na kanë ofruar ndihmë gjatë gjithë kësaj kohe, sepse kanë qenë me vjetra vjetra dokumente të cilat kanë pasur nevojë të shqyrtohen, të konsultohen me ligjet para prakë të asaj kohë, të kësaj kohë, për të ardhur deri te një përfundim, të cilin tashmë të gjithë e dinë që është dosja e manipuluar. Dhe është, e qartë, pra një herë, me sa di, fillimisht i keni parë, nuk është vërejtur ndonjë problem apo jo tek emre aty, dhe pastaj, tek sa i keni rishikuar dokumentet, apo jo Betim, është vërejtur dyshimi për manipulim. Në fakt, gjem, kur na u ka aprovu kërkesa për me shku në arkivin e Kosovës me i pat dosjet, aty edhe në fakt ka qenë piknisja një bashkëpunimi me Ardianën. Kemi pas që në krejt ato dosje cilat kanë qenë në arkivin e Kosovës, ka pas probleme, por nuk ka pas probleme të natyrave që i ka pas dosja e Gjumezit. Dhe vështirësit e këti hulumtimi kanë qenë të vazhdushme dhe kanë qenë duke u ngrit prej ditës në ditë. Për shambull, në arkivin e Kosovës në 2 ditë kemi zgjuar me orë të tëra dhe ka qenë një fat i mirë që kameramanët për një 4-5 orë të mira, edhe në ditën e parë edhe në ditën e dytë, kanë mri me zhiru shumë qka që tash bishështë duke na shërby për zhirimin e ulumtimit edhe tek personat e tjerë, por që pas kësaj, policia ka qenë shumë aktive për mes prokurorit Kujtim Unishit që të bëjë sekuestrimin e gjitha materialeve dhe realisht ka nisë me ushtirësu puna, sepse ne kemi kërku prapqase në arkimin e Kosovës dhe nuk na u ka leju dhe tash kemi marrë edhe një përgjigje që mund kemi qasje, por kam frikën se kur të shkojmë atje mund të zhejmë vetëm sirtarë të thotë, sepse nuk kam betur asgjë si duket në to. Por ndryshe, gjatë gjithë procesit të lëmtimit, si duket kemi qenë një hap para, edhe hetuesia vazhdimisht në kanë ndjek me ato hulumtime cilat i kemi bo, sepse pas gjithë transmitimit të stories në KTV dhe në emisionin tim, ka pasur me pas veprime në drejtim të marrës në pyetjet të gjithatyre personave që i kemi përfshi në hulumtim. Ka qenë shqetësu se pak edhe mënyra se si janë qasur disa prej të intervistuarve, sepse në fillim kanë qenë jashtëzakonisht miqësor policë në raport me këta dëshmitar, por që më pas kur i kanë thirrë herën e dytë nuk kanë qenë edhe bashkë shumë miqësor dhe ka edhe në një farë forme frikë të gjithë ata që janë intervistuar se janë duke u kapë në një farë forme me dikë që është jashtëzakonisht i naltë në pozitë shtetërore dhe që është kryeprokurori i shtetit. Kjo është një mesazh shumë i keq, sepse realisht ka dëshmuar në gjithë këtë proces që po që se ka për shkëtu me të fortin, ki probleme dhe ky është mesazhi më i poshtër i mundshëm që po jepet tek krejt publiku, tek krejt dëshmitarët, por realisht edhe tek media. Po, do ta diskutojmë gjerësisht pasi ta shohim të plot materialin që Ardiana ka përgatitur si përmbledhje pra e gjithë hetimit, hulumtimit një mujor për dosjen e zotit Gjumezi dhe pasaj kthehemi sërish me bisedë. Për rreth një muaj, hulumtim ekipi Koa Vizionit dhe Betimi për Drejtësi kanë hulumtuar e gjetur me vjetra dokumente që flasin për manipulimin e dosjes së provimit të jurisprudencës së Aleksander Gjumezit, krye prokurori shtetit. Zymer Krasniqi nga Deçani është emri mbi të cilin është shënuar emri Gjumezit në këtë libër, numri të cilit përputhet edhe me dosjen e provimit të Gjumezit nga prilli vitit 1991. Në këto tri dokumente, emri Gjumezit është shënuar në tri forma të ndryshme. Në dosje është me alfabetin latin, në librin e paraqitjes së provimit, mbi emri Gjumezi është Gjumezi, sipas alfabetit cirilik,
derisa në librin AMS, mbi emri është Ljumezi. Një detaj tjetër është ai se vetëm të emri i kryeprokurorit mungon vendlindja, derisa prapa ngjyrës së bardhë vërehet qartë emri i qytetit Deçan, që është i shkruar në cirilik. Nën efektin e dritës vërehet edhe emri Zymer Krasniqi. Në arkive në shtetit nuk ka asnjë proces verbal se si arritën ata libra aty dhe se cila është arsyeja që vetëm librat mbi dhënien e provimit të jurisprudencës nuk janë original, por janë kopje. Originali i këtij libri u gjet në Ministrinë e Drejtësisë, ku kanë vazhduar të regjistrohen personat që kanë dhënë provimin e jurisprudencës deri në 2011-ën. Librat në arkivën e shtetit u thanë se janë sjell gjatë periudhës së pasluftës, në vitin 1999-2000 dhe deri në vitin 2004 nuk është marr askush me ta. Pas prezantimit të faktit se nën emrin e Ljumezit ndodhet emri Zymer Krasniqit, Ljumezi ka prezantuar certifikatën e provimit të jurisprudencës, u shkruan se atë e ka dhënë me 25 prill të vitit 1991. Por në dosjen e tij, e cila qëndron në arkiv, figuron se Ljumezi, një ditë pas datës së shënuar në certifikat, saktësisht me 26 prill 1991, i është nënshtruar provimit me gojë, pasi që me 24 i ishte rinënshtruar provimit me shkrim. Certifikata mban numrin e protokollit 02-152-1-217. Ky numër protokolli është i njëjti edhe në dosjen në arkiv dhe në librin AMS, ku nën emrin e Ljumezit gjendet emri Zymer Krasniqit. Për të dëshmuar vërtetësinë e certifikatës së tij, kryeprokurori i shtetit Aleksandër Ljumezi ka siguruar një vërtetim nga ish sekretari krajinor i administratës dhe judikaturës Gjorgje Aksiç, i cili është emëruar në këtë pozitë gjatë kohës së masave të dhunshme, pas dëbimit të punëtorëve shqiptar. Përmes këtij dokumenti të vërtetuar nga noterin e Beograd të Serbisë, Aksiç deklaron se nënshkrimin e certifikatën e Ljumezit është i tij, me që gjë dëshmohet autenticiteti i nënshkrimit, i cili nuk u kontestua në asnjë qas. Vendimi thot, me kërkesë të Ljumezi Aleksandër nga Prishtina, me përgjithsinë plot e jap këtë deklaratë. Certifikatën për dhënien e provimit të judikaturës 02 numër 152-1-1217, fraksion 90 të datës 06-05-1991, e cila më është dhënë në shikim, në të cilën shkruan se Aleksandër Ljumezi nga Prishtina më datë 25-04-1991 e ka dhënë provimin e judikaturës e kam nënshkruar unë. Si pas raportit të Komisionit për dhënien e provimit të judikaturës, sekretari krajnor për judikaturë ka qenë autorizuar për të nënshkruar certifikatat për provimet e judikaturës. Gjatë hulumtimit ton kemi arritur në dosjen personale tek Zymer Krasniqit, me të cilën dëshmohet se Zymer Krasniqi nga Prapaçani ka kryer punën praktike një vjeçare në ish gjukatën komunale të Deçanit, tash Dega e Pejës. Në këtë dosje janë të faktuara gjithçka që ka të bëjë me Zymer Krasniqin apo siç njihet tani Zymer Tahiri. Në këtë dosje ndodhet edhe vërtetimi, me të cilin ai ka kërkuar që të hyjë në provimin e judikaturës. Vërtetimi mban datën 12 tetor të vitit 1990. Në këtë vërtetim thuhet se ky vërtetim shërben për paraqitjen e provimit për gjyqtar të kundërvajtjes pranë sekretariatit të judikaturës dhe administratës në Prishtinë. Dhe vërtetimi është lëshuar pas ditë para se Zymer Krasniqi ta paraqiste provimin e judikaturës në Prishtinë. Me 17 tetor të 1990-s, Zymer Krasniqi ishte regjistruar në librin për paraqitjen e provimit të jurisprudencës, por se emri i tij ishte mbuluar me atë të Aleksandër Ljumezit. Numri i protokollit të këtij libri, ku emri i Zymer Krasniqit është mbuluar me atë të Ljumezit, është i njëjti që gjendet në certifikatën e Ljumezit. Në dosjen e Aleksandër Ljumezit për periudhën 1989-91, që fizikisht gjendet në gjykatën e apelit në Prishtinë, faktohet çdo gjë për punën praktike të kryer nga kryeprokurori aktual i shtetit në gjykatën e Qarkut në Prishtinë, me përjashtim të vërtetimit për paraqitjen e provimit të jurisprudencës. Të kjo dosje është vetëm vërtetimi kur ai e kishte përfunduar vitin e parë të praktikës e që mban datën 31 tetor 1990 apo 14 ditë pas datës së shënuar në librin e paraqitjes së provimit të jurisprudencës. Si pas ligjit për provimin e judikaturës të vitit 1974, që ishte në fuqi atko, Ljumezi ligjërisht nuk i kishte plotësuar kushtet për të paraqitur provimin me datën 17 tetor 1990, pasi nuk i kishte pasur vitin e plot të praktikës në gjyqësi, që kishte qenë kusht ligjor për hyrje në këtë provim.
Më 31 tëtor 2017, Zymer Tahiri është marrë në pyetje nga policia. A erdi nga Standbergu i Gjermanis për të dëshmuar se kishte përfunduar praktikën në gjukatën e Deçanit. Kishte paraqitur provimin e tëtorin e 90-s, ishte nënshtruar aty në Shkurt, madje thotë se kishte hyrë edhe në provimin me gojë. Unë e kam kry praktikën, e kam marrë certifikatën dhe e kam paraqit provimin e jurisprudencës. Kam hyrë në provim me shkreme me gojë, e kejti kam kry procedurat, po i kam bëa do vjetë dhe nuk e kujtoj bashkësakt se diçka më ka pas ardhë mas një kohë në shpi, edhe pse kemi pas probleme me postë. Po e maj në mend që më ka pas ardhë diçka, po çka e qysh nuk e kujtoj dhe nuk e posedoj as një dokument, sepse kam ikë për në Gjermani. Ishtë sekretari i Komisionit për Provimin e Jurisprudencës Said Shala, i cili për 11 vjetë punoj në Komisionin e Jurisprudencës, thotë se asnjëherë nuk ka bërë përmirësime të tilla, siç shihet në dosjen e Lumezit, sepse një gjë e tillë sipas tij ka qenë ndaluar me ligj. Librat janë në Ministrinë e Drejtësisë, janë të gjitha librat. Që i kom dorëzuar kur e kam shuar librin atë Ministrinë e Drejtësisë. Unë nuk e maj mend që e kam përmirësuar një data, një diçka për zonë prejimit. Po, edhe fjalla vjen, nëse vjen ti e ke bo një përmisim, duhet është vrejtja ti në libe, që duhet me shkru që është bo përmisim, po është bo ndërhyre dhe me nënshkru. Një tjetër detaj që a i thot ta ketë vrejtë është fakti se nënshkrimi sekretarit krahinor për jurisprudencë, Gjorgje Aksiq, nuk është vetëm në certifikatën e judikaturës e krye prokurorit Lumezi, por edhe në dosjen e Lumezit, si pjesë e komisionit, gjë që si pas ti nuk ka qenë mundur. Po që tash mu mran apti e pash që a i ka qeni dhe prori organit që a i Gjorgje Aksiq, e prori organit, sekretar faktikisht. Po a i e ka shti dhe vetën komision që a i është palejushme, e prori organit me në komision. Shala tutje ka sqaruar se procedurat janë ndalon kandidatit që ka rënë në lëndën penale civile të hyjë në provimin me gojë. Fillimisht tha që jo merr drejt ekonomike dhe drejt civile. Po. E tash të përshkon drejt penale edhe drejt civile. Do të thonë nuk po përputh. Ka shpërputhje në mes të vetë dosjes mbrapa. Në shtatorin e vitit 1999, ish kryeadministratori i Kosovës Bernard Kushner krijoi Komisionin Këshillëdhënës Gjyqësor dhe Prokurorial të Kosovës, në përbërjet të cilit ishin 11 persona, 7 vendor e 4 ndërkombëtar. Misioni i këtij komisioni ishte themelimi i sistemit prokurorial dhe gjyqësor në Kosovë. Riza Smaka, kryesuesi i tij, dhe antarët Adil Fetahu, Shaban Kajtazi, Tadej Rudiqi, Recep Murati, Ragip Halili dhe Bajram Krasniqi nisën punën në gjetjen e njerëzve adekuat në 7 regione të Kosovës. Kryetari i këtij komisioni Riza Smaka deklaroi si konkurrent për prokuror në grupin e parë ishte edhe Aleksandër Lumezi. Lumezi u refuzua pikërisht për provimin e jurisprudencës, jo që u dyshua për vërtetësi, por me që vetë kishte deklaruar se nuk e kishte të dhënë atë. Zotëri Lumezi, që tash është ngrit një pluhor i madh, ne ka qenë konkurent në atë kohë, nuk e ka pas provimin e judikaturës. Nuk e ka pas të dhënë. Në atë etapë nuk e ka pas, edhe nuk ka thënë që e kam. Qasim, ka qenë shumë korrekt, pas të. Më thonë, ka konkurua, edhe ka pas të në, që e mbaj men mirë, që do të kisha dhënë këtë provim. Po që edhe të vjetë nuk organizuam bajtja e provimit, edhe nuk ka qenë organizuam bajtja. Bile, une i kom pas propozu doktor Kushneri, te pranojnë, nuk e ka, po do të kishte dhe, do të kishte pas, po që edhe të vjetë nuk kom bajtja. Edhe mduhe mua kisha dëshirë pak edhe për shkak të balansit, kështë ma pojë. Edhe ka pas metë, nuk e di me pastaj ma tuti që shka ndodhë. Një gjë e tillë është konfirmuar edhe nga antari tjetër i këtij këshilli, Adil Fetahu, i cili kishte qenë përgjegjës për regjionin e Prishtinës. Fetahu, i cili ka mbajtur edhe proces verbal për punën që ka bërë këshilli, deklaroi se Aleksandër Lumezi nuk e ka pasur as që ka deklaruar në 99-ën se ka provim të jurisprudencës. Nuk ka pas prezantuar, as nuk ka deklaruar se e ka. Do thotë nuk ka pas fare provim as profesional se na kemi kërkuar provimin profesional për gjyqtarët për kundravajtje, për gjyqtarët për gjykata të rregullta, provimin jurisprudencës. Ky asnjënin as tjetrin nuk e ka pasur. Deklaratën e tij e mbështet në këtë proces verbal.
Në raundin e dytë emrimit të gjyqtarëve në konkursin e shpallur në shkurtin e dy mitës, propozitën e gjyqtarit dhe prokurorit me qëllimin e krijimit të sistemit gjyqësor prokurorial, Lumezi kishte aplikuar për gjyqtar në gjykatën komunale në Prishtinë dhe ishte i 45-ti në listë. Bazuar në dokumentacionin që kishte paraqitur ai vet, thuhet se kishte të kryer fakultetin juridik në vitin 88. Nga 94 deri në 97 ishte bashkëpunëtor profesional në avokaturën e Teatit, Nik Lumezi, term ky që përdoret për juristët e diplomuar pa provim judikature, derisa në 98-ën për 3 muaj kishte qenë hulumtues në fundin për të drejtën humanitare. Dëshmitë mbështeten edhe nga dy anëtarë të tjerë, Agi Palili, i cili ka mbështetur deklaratat e kolegëve duke konfirmuar po ashtu se pjesë e sistemit prokurorial dhe gjyqësor ishin bërë edhe personat që nuk i kishin fare provimin e jurisprudencës. Të njëjtën gjë e tha edhe Bajram Krasniqi. Ne kemi dhënë vërejtje, nuk kemi pranu, por kanë hy njerëz edhe pa provim të judikaturës, se pse problemi ishte se nuk kishte njerëz edhe persona që kishin një përvojë të caktuar. Hetimet për dyshimet e falsifikimit të dosjes së provimit të jurisprudencës zhvillohen nga prokurori Kujtim Munishi, vartësi i kryeprokurorit Aleksandër Lumezi, i cili për një kohë të shkurtër ka arritur të punojë në kuadër të zyrës së kryeprokurorit të shtetit dhe të bëhet shefi departamentit të krimeve të rënda në prokurorinë themelore të Prishtinës. Kujtim Munishi, vetëm 2 vjet të gjysëm pasi ishte bërë pjesë e sistemit prokurorial të Kosovës, ka arritur të transferohet nga zyra prokurorit të Gjilanit në zyrën e kryeprokurorit të shtetit, Aleksandër Lumezi. Ky i fundit, përmes vendimit të nënshkruar në 28 prill të 2015, kishte deleguar të Kujtim Munishi kompetenca të zyrës së kryeprokurorit të shtetit. Sipas vendimit, përveç kompetencave që Munishi do t'i kishte si prokurori Gjilanit, ai do të shtronte edhe funksionet të tjera që hyjnë në kuadër të zyrës së kryeprokurorit, duke përfshirë hartimin e raporteve dhe dokumenteve të tjera me shkrim. Prokurori Munishi kishte kryer detyra dhe përgjegjësi të tjera të drejtpërdrejta në mbikëqyrjen e kryeprokurorit Lumezi. Munishi po heton rastin nën monitorimin e përfaqësuesve të Ulexit. Ambasadat e huaja nuk janë përfshirë në monitorimin e këtij rastit. Munishi gjithashtu është prokuror edhe në rastin kur kryeprokurorit Lumezi ishte vjedhur telefoni në shtëpinë e tij. Gjatë hulumtimit, me gjithë kërkesat të shumta të zyrtarëve të prokurorisë së shtetit nuk kanë kthyer asnjëherë përgjigje, sepse prokuroria themelore, përkatësisht departamenti i krimeve të rënda, është duke hetuar rastin e dosjes së kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi. Bazuar në udhëzimin administrativ të vitit 2013, i cili gjendet në webfaqen e Këshillit Prokurorial të Kosovës e që mban firmën e kryeprokurorit të atëhershëm të shtetit Ismet Kabashi, kryeprokurores e Ulexit Jaroslava Novotna dhe kryeprokurorit të prokurorisë speciale Jonathan Rather, përcaktohet se Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës është përgjegjëse për hetimin e rasteve të profilit të lartë, ku përfshihet edhe pozita e kryeprokurorit të shtetit. Kjo dëshmon se hetimet të zhvilluara për dosjen e kryeprokurorit Lumezi janë zhvilluar nga një prokurori, e cila nuk ka kompetencë ta hetojë kryeprokurorin, dhe rrjedhimisht në këto hetime, kryeprokurori Lumezi nuk ka qenë asnjëherë subjekti i hetimit, por kanë qenë persona të tjerë. Sidoqoftë, edhe sipas ligjit për prokurorinë speciale të Republikës së Kosovës, në nenin 9, u flitet për kompetencat plotësuese të kësaj prokurorie, thuhet se prokuroria speciale ka fuqi për të hetuar dhe ndjekur penalisht krimet edhe të atyre në formë tentative, si edhe forma të ndryshme të bashkëpunimit në krim. Paragrafi Z i këtij neni përcakton edhe hetimin për përvetësim gjatë ushtrimit të detyrës, si edhe mashtrimin në detyrë. Nga ana tjetër, Këshilli Prokurorial i Kosovës e ka paragjykuar në tërësi çdo dyshim të ngritur rreth dosjes së falsifikuar të provimit të jurisprudencës së Aleksandër Lumezit. Sipas këshillit, Lumezi ka kaluar të gjitha filtrat e emrimit dhe po ashtu të verifikimit në vitin 2009-2010 nga Komisioni i Pavarur Gjyqësor dhe Prokurorial. Faktet e prezantuara këshilli ka vlerësuar si përpjekje për të dëmtuar imazhin e kryeprokurorit të shtetit dhe të sistemit prokurorial, prandaj kanë kërkuar nga ata të cilët i kanë ngritur këto dyshime që të njëjtat ti tërheqin publikisht. Në mbështetje të Lumezit doli edhe shoqata prokurorëve të Kosovës, e cila ka vlerësuar hetimet si tendencë për të zbehur dhe zmbrapsur punën e prokurorëve të shtetit, duke i quajtur hulumtime të përgatitura dhe të fabrikuara. Shoqata ka kërkuar nga institucionet vendore dhe ndërkombëtare të dalin në mbrojtje prokurorit të shtetit, duke i ofruar mbështetje të plotë kryeprokurorit të shtetit në punën e tij të suksesshme. E në anën tjetër, vetëm një ditë pas publikimit të lajmit se dosja Lumezit mund të jetë manipuluar, ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri ka propozuar Aleksandër Lumezin për kryetar të Komisionit për dhënien e provimit të jurisprudencës.
Ai u detyrua ta tërhesh nga komisioni vendimin e ti, për derisa ka deklaruar se hetimet për rastin do të përfundojnë për një kohë të shkurtër, edhe pse ato janë jashtë kompetencave të ti. Kjo është e përmbledhja e gjithë materialit rreth dosjes. Lumezit të cilën do ta diskutojmë në vazhdim në studio, si fillim pra Ardian, emri i fshirë pra dhe vërejtja emrit të zymer krasnisit nën emrin e Aleksandrit Lumezit. Kjo është piknisja, apo jo? Po. Kjo ka qenë piknisja. Në fakt, ka qenë dita e tretë e imja që kam qenë në arkive në shtetit, kam shkuar dy ditë para betimit, ditën e dytë jemi taku bashkë, të tretën, gjatë hulumtimit, kemi vrejtë që po shihet një shkronjë. Nuk ishim sigurt nëse ishte shkronja Z apo shkronja I, pastaj mendimin e telefonave, kemi kthyr fletën mbrapsht dhe me dritë kemi vrejtë që aty po shkruan emri Zymer. Dal nga dal e kemi gërmzu sepse ka qenë në Cirilik, edhe kemi gërmzu dhe ka dorë Zymer Krasniqi, dhe aty nisi gjithçka. Do thotë ne kishim para vetes 37 libra, të cilët gjysën prej tyre vetëm i kishim shfletuar rend deri tek gjetja e librit, sepse në fillimisht nuk na kanë prezantuar atë librin në të cilin është gjetur emri. Kur kemi shku ditën e dytë, kanë thënë janë vetëm 5 libra nëse e di, ne kanë prezantuar përpara. Pastaj ne kemi kërkuar materiale shtesë, sepse gjetëm një libër në të cilin shkruante se këtu janë emrat e të gjitha atyreve që kanë paraqitur provimin e jurisprudencës. Mungonte emri Aleksandër Lumezit, mungonin shumë gjëra të tjera. Ne insistuam. Pas insistimit, ata i sollën edhe disa libra të tjera, vazhduan të sillnin libra deri kur u bë numri 37. Dhe ne morëm rastësisht librin dhe e gjetëm emrin Aleksandër Lumezit, e pam që ishte i njëjti numri protokollit, siç thotë edhe emisioni, i njëjti numri protokollit si në dosjen në të cilën ishte manipuluar, që ka qenë fakt piknisja, ka qenë dosja dhe ka qenë publikimi që e ka bërë publikisht zotëri Enver Hasani, për cilin unë edhe Betimi kemi marrë kritika të mëdha nga kolegët. Sepse kemi nisur pasi që zotëri Hasani ishte po atë ditë ishte dënuar, por për ne si gazetar nuk ka qenë rëndësishme kush e ka dhënë lajmin, por se çka përmban lajmi. Dhe pastaj ato të gjitha u përputhin njëra me tjetrën. Ne i filmuam atë ditë nga ora 10 e mëngjesit kemi ndaj deri në ora 3 e gjysmë. E kemi filmuar pothuajse të gjitha librat. Nuk është vetëm emri Aleksandër Lumezit që është mbi ngjyrën e bardhë. Jan disa emra të tjerë të cilët vren qartë që janë mbi një emër tjetër. Por ajo që është rëndësishme në këto dy libra, si në dosje, si në të dy kutijat të cilët dodhen dosjet e të gjitha atyre që kanë dhënë provimin judikaturës në atë kohë, të cilët kanë qenë koha e masave të dhunshme, nëse mund të themi, sepse ka qenë pas shkarkimit të komisioneve shqiptare për të bërë këto me sërb, nuk gjende dosje Aleksandrit Lumezit, do të emri i Lumezit figuron vetëm në dy libra në të cilën është mbi emrin e Zymer Krasniqit. Ne atë ditë nuk kemi gjetur librin original të atyre që kanë dhënë provimin e judikaturës, që në numrin rëndor 30 është emri i Aleksandër Lumezit, por më vonë atë libër kemi gjetur në Ministrinë e Drejtësisë, sepse ka paralajmëruar vetë Lumezi publikisht. Po, publikisht Lumezi është ka qenë i pari ai i cili publikoi librin dhe tha gjendet në Ministrinë e Drejtësisë dhe ne kemi shkuar kemi gjetur aty. Por është e çuditshme që nuk gjendet askund tjetër emri i Zymer Krasniqit. Nëse ai ka hyrë në provim, siç ka deklaruar në emision, siç ka deklaruar edhe para policisë së Kosovës, duhet të jetë edhe një dosje Zymer Krasniqit, në të cilën faktohet që ai ka hyrë në provim dhe në qoftë se ka rënë prej provimit. Po thotë gjithçka, gjatë montimit të emisionit sot më në pashtë një deklaratë tjetër të zotrisë Saitit, e Sait Çales, i cili thoshte që në momentin kur një kandidat bën një vjet përvojë pune, ka të drejtë të vi dhe të paraqes provimin e judikaturës dhe merr një numër protokolli, dhe që sipas tij ai numër protokolli vazhdon të jetë i tillë edhe nëse kandidati hyn pas një viti në riprovim ose në provim. Në tentim të dytë, po. Në tentim të dytë ose ka mundur vetëm ta paraqes dhe të mos shkojë tek pas një viti të hyjë në provim. Që do të thotë emri Aleksandër Lumezit nuk figuron askon në flet paraqitje. Pra, nuk ka mundur një njerëz të hyjë në provim pa e paraqitë atë. Pra, në fund të ditës nuk e ka kaluar asnjëherë provimin e jurisprudencës zoti Lumezi. Nga ulëmtimet tona del kështu. Bazu në të gjitha provat dhe dëshmitë e dëshmitarët e gjallë, të cilët janë sot edhe që flasim për dosjen e Lumezit, gjen del kjo që po e thot Ardiana. Janë tri faza në cilat na e bazojmë thjesht këtë gjetjen tonë se çka ka ndodhur me dosjen e Lumezit dhe me provimin e tij. E para
në dosjet personale që i kemi ulumtu, edhe të zoti Lumezi, edhe të zoti Krasniqi, që kemi shku i kemi nxjerr në gjykatat ku kanë qenë këta praktikant, të Zymer Krasniqi kemi shku në degën e Deçanit, dhe e kemi gjetë që certifikatën e kanë nxjerr në gjykatë me datën 12 tetor 1990, dhe mas 5 dite e ka paraqit provimin që është në librin original të paraqitjes provimit Zymer Krasniqi dhe për mi mas nej është Aleksandër Lumezi pas ndërhyrjes me lak. Ndërsa në dosjen personale të Aleksandër Lumezit nuk ka vërtetim, pra nuk ka një certifikat që e lëshën gjykata se ky e ka përfundu praktikën një vjeqare që ka qenë kusht për me e paraqit provimin. Dhe thash, kjo është cene i parë. Libri është original ku jenë paracit krejt ata që ka ndasht me edhe në provimin. Këtu s'figuron kërkun Aleksandër Lumezi dhe figuron Zymer Krasniqi. Mirë po mitë, figuron Aleksandër Lumezi. Mas në i dosja bazë është dosje që i takon me numra të protokollit me referenca komplet Zymer Krasniqit. Mirë po është ndërhyj me lak dhe është Aleksandër Lumezi. Në brendit të dosjes, nuk ekziston proces verbali i Zymer Krasniqit, por tash ekziston proces verbali i Aleksandër Lumezit, i cili në tërsi është një proces verbal që është përpilu në kundërshtim të plot me ligjin në atë kohë, sepse asnjë prej të dhënave që figurojnë aty nuk përputhen me një proces verbal normal. Domthonë as ka pas drejt me një tri provime, e shpjegon atje edhe ligji, e shpjegon edhe vet ish sekretari i këtij komisioni, dhe krejt kjo del që është në shpërputjet plot më pas edhe me një certifikat që e ka prezentu zoti Lumezi në publik. Është pak sa e palogjikshme që dikush mundet me marë sot provimin e nesra me hy. Ky e ka marë me datën 25 prill 1999, ndërsa me datën 26 në proces verbal shkruan që është pyet. Dhe tash, kjo është ajo pjesa që faktohet në përkrejt të dokumente, po hulumtimi që pobesoj kanë zjerë në si përfaqe një argument të fuqishëm që thëtë si pas dëshmitarve, si pas proces verbalit të asaj kohë dhe kësaj që po e shohim, se Aleksandër Lumezi nuk ka provim të jurisprudences, bazohet në proces verbalit e vitit 2000. Është pak problem gjemë e besu që ata antarë të Komisionit Konsultativ Juridik në vitit 99-2000 kanë pas në konspiracion që kur i kanë marrë shënimet e se cilit kandidat që kanë konkuru për gjyqtar dhe prokuror, me i shënu dhënat atje të pasakta. Dhe thash, ata dëshmitarë sot jenë dëgjallë dhe po flasin dhe po e konfirmojnë saktësisht ato që është shkru në proces verbal nga Adil Fetahu. Në proces verbal, Aleksandër Lumezi figurën që nuk ka provim të jurisprudences. E ka thonë vetëm, jo, është deklaru në është proces verbal, është të shënurë. Thët, Aleksandër Lumezi... Nuk ka afu dëshmi që ka provim të judikaturës. Ka linë, thët, në këtë datë, ka kry fakultetin, këtë datë, e ka kry praktikën në këtë datë, dhe këcen prej 89-91, kur ka bo praktik në gjykatë qarkut, në praktikën si bashkëpunëtor që e ka bo tek babaj i ti që ka qenë avokat në atë ko Nik Lumezi. Dhe këtu tash është edhe një diçka e palogjikshme. Pse dikush që e ka kry, nëse e ka kry provimin e jurisprudences, e që e merë automatikisht drejten me u licencu si avokat, ka punu si bashkëpunëtor të babaj vetë, kur ka pos drejt me qenë vetë avokat dhe me ushtru ato përgjegjësi dhe levardia i shkon shumë e madhe. Dhe me dhonë tash për mdo këtë shumë e çuditshme që këta dëshmitar ka naj farqëllimi me thonë se kësë ka pos përvim në atë kohë. Jenë dokumente që jenë shkru në vitin 2000, jenë dëshmi që jenë dhonë prej asoj kohë. Dhe tash në krejt proces verbalit që i kemi siguru në atë kohë, është ngrit kështë qëtësim që për shkak të mungesës e kuadrove, sepse është kriju një gjyqësor emergent me njëra mas luftës, gjyqtarët e unmikut ka nërë në vitin 2001 dhe 99-2000, dhe më thonë njën konë një pjesë që janë rekrutu prej vendorve, janë rekrutu edhe kandidat të cilët nuk e kanë pas provimin e jurisprudences, ose që si kanë plëcu në forma tjera kushtet ligjore. Dhe këtu në proces verbal janë 31 kandidat. Po, pra me në jeni në atë kohë, këj komision i ka rekomandu, po supozojmë, 100 veta, dhe kur ka shku lista finale të Bernard Kushneri për me i dekretu, me i emru, ka shku me 120 persona. Dhe me thonë, diku 20 persona, aso kohë i ka shti në Kibe Kelmendi dhe një Silvje Panc, që ka qenë bashkë të Departamentit të Drejtësis në atë kohë. Departamentit të Administratit të Drejtësis. Dhe tash aty në proces verbal, quhën këta antarë të komisionit dhe i thojnë, hej, kush jeni ju që jashtë komisionit keni qu njerës, këta si kam plecu kriterit ligjore, ju s'keni drejt nëse Bernard Kushneri është i pak nashën me propozime tona, i du të me na këthy, me na dhonë arsuetim, po ju nuk u dzëni njerës me i leon pa provim të jurisprudences me u dekretu. Kjo ka ndodhë dhe kitë të rëthona
Dhe edhe njerë po e përsëritim, pa e paraqyku, as po thojmë që e ka falë Zoti Lumezi, as po thojmë na që se ka, po po thojmë që bazu në krejt provat, argumentet cilat ne kemi ulumtu dhe dëshmitarët e asaj kohe, del që Zoti Lumezi nuk ka provim të jurisprudencës. Nëse dalim prova të reja, dhe nëse Zoti Lumezi argumenton forma tjera, e që për këta e kena sfiduar dhe publikisht hetuesin, jo, absolutisht është mbyll dhe kjo është një prej arsyeve që publiku është shumë i shqetësuar tuna përfshi edhe neve, pse nuk ballafaqohet Zoti Lumezi me këto argumente. A jep indikacione kjo që në fakt nuk ka çfarë tregoj, që nuk po e dim se edhe sfidojmë me paraqyku. Vetë do të stopu do të thonë, na i kemi bërë 37 pyetje si IKD, publikisht për kërshërinë e publikut që dëm përgjigje në rastin e hetimit të dosjes së Lumezit. Pse? Sepse nëse këto 37 pyetje që i kemi bërë nuk marrin përgjigje, atëherë po del që ky është një proces komplet i anshëm, i varur dhe është jo profesional. Për këtë pjesën e hetimeve besoj flasim tash, është shumë e çuditshme. Dua ta plusoj një përsëritje me Krasnicin me cilin ke folur, pra ai pak a shumë thotë se nuk di çfarë ka ndodhur, apo jo që çdo gjë që mund të ketë ndodhur, ka qenë jashtë dijenisë së tij. Ai thotë që gjithçka ka qenë jashtë dijenisë së tij. Ai nuk e dinë se ka dhënë ose jo, domethënë provimin. Ai vetë, ai din për vete, ai ka dhënë. Nuk e din. Ai e ka dhënë provimin me shkrim. Po. Jo, ai e ka dhënë provimin me shkrim, thotë që ka i me gojë, sepse edhe atëherë edhe tani është fillimisht do të hysh në provim me shkrim në dy lëndë penale dhe civile, pastaj nëse bjen në njërin lëndë do të hysh në ri provim, pastaj me gojë. Ai deklaron, do thotë që jam mjaft i sigurt se kam dhënë provimin me shkrim, kam hyrë edhe në provim me gojë. Është prish situata, është larguar nga puna, ai sipas dokumentacionit që kemi gjetë ne, pasi ka kry praktikën, ka fillu të punoj si referent në gjukatën e Dishanit dhe e ka largu prej punës. Në atë moment kër është largu nga puna, për thëtë ka qenë 2-3 muaj pasi që ka hyrë në provim, thëtë që i ka ardhë diçka me post, po si që nga kanë deklaru dhe familjarët e ti, ata kanë pasur problemet të mëdha me postën për shkak të i gjithë fshati janë Krasniq dhe duket që posta është ngatruar për shkak të emrave, okay. Thëtë që i ka ardhë diçka me post, por nuk e dinë se ka dhënë ose jo. Si do që tjetë, Zotri Zymer Krasniqi nga ka faktuar në gjitha gjërat, qoftë me dokumentacionin që kemi gjetur, qoftë me informatat që kemi marrë, që ai e ka dhënë provë, e ka hyrë në provim, e ka paraqitë provimin dhe ka ndjekë të gjitha procedurat, për të cilat janë faktuar dhe dokumentet të cilët i kemi gjetur edhe ne në gjykatën, në arkivën e shtetit, por që s'kemi gjetur dokumente të tilla për Zotri Lumezi. Sa i përket prokurorisë dhe policisë së Kosovës, ne kemi pasur një bllokadë, ne e dimë që hetimet kur bëhen ka, domethënë për shkak të hetimeve nuk japin informacione, por një bllokadë të tillë që kemi hasur në këtë rast ka qenë jashtë transparencës, jashtë gjithë shkopit. Unë e kam thirë Zotri Munishin në telefon për t'i ofruar mundësinë, sepse një ditë para se ta thras, kur e kam bërë storyn që ai ka qenë këshilltari i Zotrit Lumezit, e kam thirrë në telefon dhe s'më është përgjigj. Të nesrit ka dalë në media dhe ka thënë që ne kemi gënjur sepse ai kurrë në jetën e tij nuk ka qenë këshilltari i Zotrit Lumezit. Ne kemi pasur dokumentet, e kemi thirrur në telefon, ja kemi ofruar mundësinë që të vijë të deklarohet dhe të na sqaroj për dokumentet. Ai as që ka dashur të dëgjoj. Por ne mund të faktojmë çaj ka qenë këshilltari. Po. Ne kemi dokumentet, kemi çit dokumentet. Për të me përgjegjësitë krye prokurorit. Dhe asnjëa nuk është përgjigj. Na ka referuar ti drejtojmë pyetjet tek zyra për informim, i kemi dërguar, as nga atje kemi marrë përgjigje. Çdo ditë pothuajse i kemi shkruar dhe Zotrit Lumezi, i kemi kërkuar që të dalë dhe të ballafaqohet me fakte, por kurrë asnjëherë s'kemi marrë përgjigje. Tani pikërisht për hetimet, pra do të bëj ky prokuror, Zoti Munishi, që ka qenë vartës i ti dhe ne i dimë edhe lidhjet politike të Zotit Lumezi, do të jetë vështirë për të pasur një hetim të pavarur apo jo? Zim, kjo është pjesa mas fiduse dorën zamër edhe për neve si ulumtus, sepse po shohim që aty ku duhet me nis puna dikuj tjetër kur përfundon puna jon, po nis jo në mënyrën që duhet dhe realisht po ngrit dilema të shumta në një proces që do duhet ishte i pavarur, i paanshëm dhe profesional. Një vartës i cili doli me integritet të kontestuar për shkak të deklarimit në publik se thjesht KTV-ja kur ka raportu, nuk e ka raportu të vërtetën, e që u çmëntu të nesërmën përmes publikimit të vendimit, ku shihet në diku 5-6 dispozita të vendimit të kryeprokurorit, se ky ka qenë vartës i drejtë për drejtë që ka marrë preferuar i Zotit Lumezit. Gjithku, domethënë, ka disa vendime që janë detyra të pjesë disa komisioneve. Është thjesht dikush që për një periudhë të shkurt kohore ka pasur ngritje shumë të madhe në karrierë dhe sot imagjinojeni është shef i departamentit të krimeve të rëna në Prokurorinë Themelore të Prishtinës, që është prokuroria që e mbulon gjysmën e territorit të Republikës Kosovës, një prej prokurorive më të rëndësishme në vend.
mënyra, po them se si janë qasur këti rasti, si duket ka marrë në një farë forme mision që ta ndërtojnë këtë rast ashtu si që ta e din, por fakti që pohetohet nga Munishi dhe nuk pohetohet si rast nga prokuroria speciale, fletë shumë sepse po bojmë fjalë për dosjen e Zotit Lumezi dhe këtu do duhet që në kuadër edhe të udhëzimit administrativ që ekziston për ndjekjen e profilit të lartë, spari si dosje Zotit Lumezi të trajtohet edhe për shkak të sensibilizimit të publikut, por edhe për shkak të ndjeshmërisë së rastit që të bëhet trajtimi nga një prokurori me prokuror që kanë eksperiencë shumë të madhe. Dhe në këtë rast, meqenëse se bëhet fjalë për Zotin Lumezi, është dashur që ky rast të shkojë në prokurorinë speciale dhe prokuroria speciale ta trajtoj jo madje me një ekip, jo me një prokuror, por me një ekip të prokurorëve. Dhe ne prokuror ndërkombëtar apo jo si IKD? Ne si IKD kemi kërkuar që të krijohet një ekip e cila do të përbëhej nga prokuror amerikan, britanik dhe gjerman, sepse edhe për brenda Ulexit ka prokuror të disa vendeve që vërtet ne nuk kemi fare besim se mund të ketë një trajtim të pavarur dhe të paanshëm, prandaj kemi bërë kërkesë shumë specifike se kush do duhet që ta trajtonte, por kjo nuk ka ndodhur dhe nuk po ndodh dhe kemi pa realisht një far ngutie tek të gjitha aktorët që kanë qenë të përfshir që ky rast të mbyllet sa më shpejt. E kemi pas deklaratën e vazhdueshme të ministrit të drejtësisë se për pak ditë, domethënë shumë shpejt kjo kryhet sepse e ka propozuar edhe si kryetar të komisionit për provimin e jurisprudencës zotin Lumezi, edhe presioni publikut që vazhdimisht të kërkohet përgjigje për këtë ka bërë që ministri të deklarohet se edhe pak ditë do të mbyllet. Unë nuk e kam qartë çysh një ministri i drejtësisë mund të më pasë informacion për një proces hetimor dhe kjo nuk përkthehet ndryshe përveç se si ndërhyrje drejt për drejt në punën e hetuesisë. Dhe për ma tepër kemi pas një servilitet të skajshëm të këshillit prokurorial i cili e ka në menaxhim kryeprokurorin e shtetit dhe duhet ta mbaj përgjegjës. A priori edhe këshilli prokurorial, madje edhe ajo shoqata e prokurorëve që këtë herë morën vesh që ekziston për këto interesa në krye me Azi Dorgutin e Prontës, i doli në mbrojtje në mënyrë të verbër dhe imagjinojeni pse nuk duhet me dyshu për shembull që kryeprokurori ka mujtë me falsifiku këtë provim. S'po thonë se ka falsifiku. Le të hetohet në mënyrë të pavarur, të paanshme dhe profesionale dhe le të tregon në fund hetimi se çka ka ndodhur. Na shtash zoti Lumezi, na shtash dikush tjetër, thjesht le të del si proces me të gjetura të sakta, po ju automatikisht ta më thonë nuk është. Kush jam ta më thonë nuk është. Dhe këta për më tepër kanë mandat me bu hetim dhe me bu ndjekje, nëse këta nuk i besojnë hetimeve dhe ndjekjeve që i bojnë vet, kush shpej qytetarëve në këtë vend duhet me ju besu tashmë këtë në. Çfarë do ndodhë me komisionin e jurisprudencës, pra në cilën është para zotë Lumezi duhet të avdes? Dyrit mërkurën ka fat qeveria Gosovës që t'ja kthej një përgjigje kuvendit, sepse kuvendi nuk i ka marrë përbas tri kërkesat cilat i ka drejtuar ministri i drejtësisë. Në të parën ka kërkuar pezullim, në të dytën ka kërkuar tërheqje përmes sekretarit të tij dhe në të tretën ka kërkuar përmes sekretarit të qeverisë, por që sipas kuvendit të Kosovës ato të trijat janë të jashtëligjshme ose jashtë procedurave për shkak se është vendimi i qeverisë, sepse emrat kanë shkuar fillimisht qeveria, janë votuar dhe kanë shkuar në komision. Edhe komisioni atë ditë kur pati mbledhjen e ka diskutuar mënyrën se si ka qenë kaq i ngushtë kjo çështje për ministrinë e drejtësisë. Pasi që duket që kur në momentin kur e ka dërguar edhe profilet të gjithë kandidatëve, të cilët janë 10, ka pasur gabime, nëse mund të themi, ose ka dërguar emrat e njerëzve pa fotografi ose fotografin pa emrat e prokurorëve apo gjyqtarëve që do të jenë pjesa e asaj përbërje. Ne dim që ky komision u emërua ose mund të themi që u emërua nga ministrin një ditë pasi doli lajmi për që kryeprokurori i shtetit mund ta ketë falsifikuar apo dosje mund ta ketë falsifikuar komplet vërtetimin provimin e tij të jurisprudencës dhe kuvendi ende ka mbetur në atë fazën që po pret nga qeveria të marrë një vendim se çfarë do të bëjë. Por nga deklaratat që janë thënë aty në komision kanë thënë që në këtë përbërje dhe pa u përfunduar hetimet për zotrin Lumezin, ata nuk do të mund të votojnë si kryetar të komisionit të jurisprudencës zotrin Lumezin. Ana tjetër është që është hera parë që në komisionin për jurisprudencë, për provimin e jurisprudencës vendoset kryeprokurori i shtetit. Deri më tani, edhe nga ajo që kemi parë në arkivën, ne kemi parë edhe në bibliotekën, kemi parë të gjitha ligjet e gazetës zyrtare që kanë qenë që nga vitet e 60-ta e këndej, gjithmonë ka qenë kryetari i komisionit të jurisprudencës, kryetari i gjykatës supreme. Asnjëherë nuk ka qenë kryeprokurori. Sigur me qëllim, kë farë propozimin në këtë kohë? Edhe mund tjetë,
E thohet Gjem edhe ti që lidhet me politikën tashmë ovis që në qarta, edhe thjesht emrimi krejtu në pozitave të nalta në sistemin e drejtsis, ka varsit e drejt për drejt të politikës. Në këtë mes hynë edhe Zëti Lumezi. Unë përbesej që ditët në vazhdim të dëshmojnë edhe gjërat të tjera, cilat do të dalin edhe do të shijet saksisht kjo lidhje në shta politike. Po në krejt këtë shijet që Zëti Lumezi është një i privilegjuar edhe nga ana e politikës përmes këti komisioni dhe përmes ngritjes e ti duke e shkatruni praktik që ka ekzistu me dekadat tona. Asnjëherë nuk e mban mend kërkush që në kryet komisionit ka qenë një kryeprokuror, për shkak se juristët e konsiderojnë prokurorin si palë në procedurë dhe juristët konsiderojnë që prokurori nuk mund tjetë si arbiter për gjykuar drejt qoftë edhe studentët që i nështrojnë provimit të jurisprudencës. Dhe prandaj këtë barë ja lejojnë vetëm një kryetari gjykatës supreme, i cili është objektiv në ndarje të drejtsis. Prandaj edhe vlerësimi ndaj studentëve do tjetë shumë ma objektiv. Po dojnë me ndryshu këtë praktikë, ligjin nuk e ndalën specifikisht që nuk mund tjetë kryeprokurori, prandaj edhe kanë shfrytzu këto parimin matë poshtër që çka nuk ndalohet lejohet edhe mshej. Është jashtëzakonisht qetësuese edhe ne apo i kthena çështjes së hetimeve. Nuk muj me u bind unë dhe publiku pa ju përgjigjur në 37 pyetjeve dhe shumë pyetjeve tjera që muin me i bë profesionistët se hetuesia e ka kry punën e vet në mënyrë të pavarur, të paanshme dhe në mënyrë profesionale. Unë e kam të paqartë nëse nuk shoshitet gjithçka rreth këtyre dëshmitarëve të gjallë që flasin me proces verbale dhe që kallëzojnë që kanë hyrë 31 njerëz pa provim të jurisprudencës në listat e Bernard Kushnerit. Unë nuk e kam qartë nëse deri sot hetuesia, sepse kemi totalisht mbyllje, do më thonë ka jo transparencë, nëse hetuesia dhe prokurori Munishi si varts i dëgjushëm i Zotit Lumezi, ka bërë kërkesë dhe e ka dërgu dikun ndonjë prej këtyre dokumenteve të manipuluara në të gjitha fazat në ekspertizë. Jo në ekspertizë me që dikun ku i kanë dosta këna, do më thonë afër, ose në vendet e Ballkanit, po dikun ku ne kemi sugjeruar se janë vendet me besueshmërinë më të madhe, ku shqiptarëve si t'ju thush ka shku ekspertiza në Amerikë, në Gjermani dhe në Britani, a priori besën. Le të shkojnë atje, ç's po thojnë se ka kurzë, krejt po thojnë se është në rregull, le të na bindin. Krejt dokumentet e këtyre procesverbaleve të këtij komisioni duhet me u posedu në arkivat e UNMIK-ut ose nëse e mbart ato tek EULEX-i dhe Këshilli Prokurorial, duhet të jenë diku. Çka është ky mister me u mbyll gjithçka dhe mos më dalin publik. Le dalin, le ti nxjerrin këto proces verbale. Rizas Maka hala është profesor, Adil Fetau hala është një zotëni që është autori shumë librave. Janë njerëz me kredibilitet që nuk kanë ai arsye këta me e thonë të pavërtetën. Le dalin këto dëshmi, le të ballafaqohen, le të shkojnë krejt këto dokumente në ekspertizë, le të thonë se zoti Lumezi është i pastër si loti, për hajër koft, le të vazhdojnë, le ta kryjnë punën, po jo me ushit kjo mënyra që është ngrit nga shoqata dhe Këshilli Prokurorial në publik se për shkak të punës së mirë, të luftës së madhe kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, zoti Lumezi po goditet nga oligarkët. Për ne është kjo idiotike mënyra se si janë çosë sepse nëse kishim pas kësi lufte të fuqishme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sot më Marmania s'kishim shkuar në ambasada me lëviza, po ishim kon pjesë e liberalizimit vizave. Jemi në fund dhe periudhë do të pyes a do të vazhdoj puna, pra ka elemente të reja të cilat mund të herë na kanë sar kanë tentuar me na ndalë se sa na është ofruar një dokument që më na vërtetu që zotri Lumezi e ka mirë dhe ne e kemi keq, ose ulëmtimi jonë është duke shkuar në anën e gabuar, ne gjithmonë kemi gjetur detaje të reja, të cilët na kanë çuar në një pistë tjetër të hulumtimit ton dhe kemi edhe disa pista të tjera të cilat jemi duke hetuar, shpresojmë që këtë hënën do të kemi një histori tjetër për këtë çështje. Me argumente të reja. Të shpresojmë që do të na lejojnë të tiqosemi dhe arkivës, edhe pse po besoj që shumicën e dokumentave që kanë marrë atje, shpresojmë që UNMIK-u na lejojë të kemi qasjen e dokumenteve të cilët kemi bënë kërkesë të ta për të pasur qasjen e ato dokumentet e procesit verbal të 2000-s për cilët foli Betimi. Mos bëhen shumë sa publike se mas ne nalën këto. Le ti ndalin. Jo. Gjim, po besoj edhe ju është mirë me i bëni ftesë publike kryeprokurorit, le të vjen, le të ballafaqohet, na jemi këtu. Krejt këto argumente që i kemi zgjedhur, nuk i kemi për veti, i kemi me informuar publikun për të vërtetën. Le të vjen zoti Lumezi, le të ballafaqohet në interaktiv në emision të on kudo tjetër, por të ballafaqohet me faktet e mos të struket në zyrën e tij e të lëshën komunikata sepse përmes tyre më nuk mundet me bind publikun për një diçka që po shihet se nuk është në rregull.
Le dal me faktet që i ka. Në fakt krye prokurori Lumezi kemi ftuar edhe para se të nisë ky skandal për të folur në brezi asnjëherë nuk ka ardhur, nuk është njëri intervistave dinë edhe ju, nuk është njëri intervistave, nuk e di pse, por vazhdon natyrisht ftesa është e hapur për zotin Lumezi që të vinë edhe vetë nëse don, ose me ju për gjithsesi që të vi vetë balla façohet këtu ose kudo tjetër. Ju përgjigjoj për punën dhe falënderoj shumë Mardjana me tim. Faleminderit që jeni sot në interaktiv. Do të kemi pas pak për të parë humbjen shohuese të Italisë ndaj Suedisë në kuadër të play-offit për Rusia 2018. Qëndrojmë.